Të dashur shtetar, këto 25 vjet na kanë mësuar se liria nuk është kurrë garantuar dhe nuk mund mirret si mirëqen. Për të duhet luftuar dhe atë duhet mbrojtur çdo ditë. Për të duhet punuar ndershëm me zell, që t'ua kalojmë brezave pasues si trashëgimi. E kush e di këtë gjë më mirë se ne këtu? Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi, Recep Selimi dhe shokët e tyre në Hagë, që kanë thujse 4 dekada që luftojnë për liri dhe për mbrojtjen e saj. Sot jemi në vitin 2024, tashme ata e më burat thinjur, ndërsa beteja e tyre për lirin tonë po vazhdojnë, endë. Këta burra janë testament i gjallë, i sakrificave dhe i përpjekjeve të pandalshme që kërkon liria dhe shteti. E dime jemi të bindur, që shumë shpejt, ata du t'i kemi në mesin tonë, prandaj sot, në këtë ditë shënuar, për cilën se cili prej tyre ka kontribuar shumë. Ju adërgojmë urimet dhe të falat tona e të mbarë popullit Kosovës. Ju themi se ju jeni herojnë të luftës e të paqës dhe se askush me asgjë nuk mund të ndryshoj kur këtë vërtet. Qëndroni të fortë sepse, padyshim, dielli do të linë përsëri. Ju faleminderit.